Është thënë Amer Mzjari, janë dëgjuar në zonën e Astirit, nuk dihet ende nëse ka të plagosur apo viktima, por në lidhje të drejtë për drejtë për më shumë detaje, në lidhje të drejtë për drejtë telefonike, kam nga vendi i ngjarjes gazetarin Sokol Dema. Sokol, të përshëndes, ku eksaktësisht ka ndodhur ngjarja në zonën e Astirit dhe a ka të plagosur apo viktima? Familjarë me mbrëmën, pak të është një gjarë e cila ka ndodhur vetëm pak minuta më parë. Jemi pikërisht në zonën e Astirit, në rrugën Teodor Keko, në atë që quhet si rreth rrotullimi i parë, pra në fillim të bulevardit Miqeni, ndërsa ka patur të shtëna në drejtim të një automjeti tip Audi ngjyrë të bardhë, ndërsa aktualisht raportohet pak nga burime policore për dy persona të cilët kanë mbetur të vdekur. Është rrethuar e gjithë zona, një numër i konsiderueshëm i forcave policore tashmë kanë mbërritur në vend ngjarje dhe janë në kërkim të autorëve të ngjarjes. Mbetet e paqartë dinamika e kësaj ngjarje tepër të rëndë, ka ndodhur vetëm pak çaste më parë dhe akoma nuk kemi pak identitetin e personave të cilët kanë ngelur pra të vdekur në këtë ngjarje. Megjithatë, ajo çfarë po punohet pak në këtë moment nga ana e forcave të policisë është mbledhja e gjitha informacioneve dhe detajeve në terren aty ku në fakt kanë gjetur pikërisht kjo ngjarje e rëndë. Është kryesisht një zonë tepër e populluar e kryeqytetit dhe ka po ashtu edhe një numër të konsiderueshëm edhe të njerëzve të cilët patjetër pra janë në afërsi në lidhje me gjithë ngjarjet tepër të rëndë. Sokol, kjo është një ngjarje e ndodhur në një orar të caktuar ku edhe njerëzit janë të shumtë që kalojnë në këtë rrugë. A ka patur panik mes banorëve? Në fakt është një zonë tepër e populluar dhe duket se ka një panik jo të vogël, pra dhe numër të konsiderueshëm kurioztarë është njerëz të cilët kërkojnë pra të mësojnë më tepër nga ajo çfarë ka ndodhur. Megjithatë, ajo çfarë paktën për momentin mund të themi është se dy persona pra kanë mbetur të vrarë në këtë zonë. Mbetet akoma i paqartë nëse kemi të bëjmë me një atentat të mirëfillt apo ka patur një sherr midis personave. Patjetër që policia është tashmë në ngjarje dhe po kreh zonën, qoftë për të mbledhur provat e ngjarjes, por ashtu edhe për të krehur të gjithë zonën në kërkim të autorëve të cilët akoma nuk dihet se kush janë, çfarë ka pasur motiv kryesor pra kjo ngjarje tepër e rëndë. Në vend ngjarje kanë mbërritur tashmë edhe ambulanca të cilat të po bëjnë të mundur në rast parë për këtë ngjarje. Patjetër që nuk dihet saktësisht për detajet e tjera të paktën për momentin, por gjithçka çfarë konfirmohet nga burimet tona brenda policisë së Tiranës është se kemi të bëjmë me dy viktima në këtë rast. Ndërkohë, zona ku ka ndodhur ngjarja, Sokol, po i është nënshtruar edhe rikonstruksionit të rrugës, por është e ndriçuar mirë, gjithashtu edhe ka biznesa aty pranë. Çdo gjë që do të thotë mund të ketë edhe kamera sigurie që mund të kenë filmuar të gjithë ngjarjen për të ndihmuar më pas edhe timin e policisë, apo jo, Sokol? Në fakt është pikë ngjarja ka ndodhur pikërisht mbi nën kalimin që është bërë pa në zonën e Astirit vetëm pak javë më parë dhe është vënë në përdorim vetëm në kohët e fundit. Gjithsesi akoma nuk mund ta them me saktësi nëse ka apo jo në ndim të policisë kamera sigurie të cilat do të vinin pra në ndim për identifikimin e autorëve, pasi ngjarja ka ndodhur në një distancë tepër të largët pra kryesisht nga detesat e biznesit që ndodhet në afërsi, por pa diskutim që çdo kamerë sigurie në afërsi të zonës dhe se jo dhe më tutje do të shërbente hetuesve për të zbardhur sa do pak detaje në lidhje me autorët e ngjarjes. Pra që kanë qëlluar në drejtim të dy personave që faktikisht janë mbetur të vdekur të mbrëmje. Besoj se në vend ngjarje ka ardhur edhe grupi hetimor, por krer të lartë policisë së shtetit a ndodhen në vend ngjarje? Pa diskutim, jo është ngjarje tepër e rëndë që ka gjallur interes të lartë, pra dhe tek krerët më të lartë të policisë së shtetit, kryesisht ata të policisë së Tiranës, të cilët kanë ardhur për të ndjekur nga afër të gjithë të dinamikën e ngjarjes, dhe pse jo për parë dhe nga afër punën e policisë për zbardhjen dhe për identifikimin e autorëve të ngjarjes, të cilët pra kanë qëlluar në drejtim të personave që kanë qenë në ato moment në automjetin tip Audi me ngjyrë të bardhë, pra që po lëviste në këtë zonë për gjatë orëve të vona të kësaj pasdite të sotme. Sokol, çfarë veprimesh po kryen policia në këto momente, kjo ngjarje apo ka ndodhur dhe ndërkohë trupat e viktimave a ndodhen akoma në automjet? Sepse me sa u raportua në fillim bëhet fjalë për një ngjarje kriminale, janë dëgjuar fillimisht të shtëna armësh, ku dyshohet se janë drejtuar drejt një automjeti, apo jo?
patjetër, në fakt tashmë në ngjarje ka pra të gjitha kanalet, të gjitha eksponentët e policisë dhe të mjekësisë ligjore, të cilët po punojnë pra për edhe për tërheqjen e trupave të viktimave, të cilët patjetër që duan një kohë relativisht të gjatë për të mbledhur të gjitha provat në vendin e ngjarjes, do të duhet një kohë për të bërë gjithë krehjen pra të materialeve të cilat kanë ardhur pra në vendin e ngjarjes. Ndërkohë tashmë ka edhe një reagim zyrtar nga ana e policisë Tiranës në këtë fundit. Vetëm pak çaste më parë informon në lidhje me ngjarjen në orën 19:30 thuhet një hyrje e policisë në vendin e quajtur si Durrathët apo të ndryshe edhe në kresa për në zonën e Astirit, dy shohës është shëlluar pra me armë zjarin e drejtim të mjetit tip Audi, është Audi që raporton pak me herët me njërë të bardhë dhe kanë humbur jetën dy shtetas, njofton policia, të cilat kanë qenë të pranishëm në brëndësit të automjetit. Ajo që farë, pa tjetër, peksuam edhe pak më herët, është se policia është tashmë në krehje të zonës dhe janë shpërndarë disa patrulla në sidomos në pjesë të dashje të Tiranës, ka përstirë të palatit me Shigjeta, ato në anën tjetër të kryeqytetit, pra pranë zonës të Ishdoganës, disa patrulla të cilat janë në ndjekje të autorëve të krimit, të cilat janë larguar pra me njëherë nga vendi i ngjarjes, pasi kanë qelluar në drejtim të dy personave, të cilat për fat të keq kanë humbur jetën më njëherë në vendin e ngjarjes. Nga informacionet para prake, Sokol, po ndoshta edhe nga njoftimi zyrtar i policisë, a dihet diçka për moshën e viktimave? Në fakt, pavarësisht se policia e Tiranës ka dërguar tashmë një informacion zyrtar në lidhje me ngjarjen, akoma nuk ka detaje konkrete në lidhje me identitetin e tyre, njëkohësisht as për moshën, pasi është akoma në verifikim e sipër ty. Trupat e pajetë të viktimave vazhdojnë të jenë afër sipër të ngjarjes në vendin ku është qëlluar ata në drejtim të tyre dhe akoma nuk e ka fiksuar dhe policia gjithë çfarë ka ndodhur në lidhje me situatën, por edhe me atë çfarë janë qëlluar pra këta dy persona. Nuk ka detaje të moshës, nuk bie saktësisht nëse kemi të bëjmë persona të njohur apo eksponent të njohur të tjerë kriminal, gjithsesi që është një pikë dhe ona të cilë dhe të bardhën hapa hapi nga burimet tona kulitore që sa gjithë kusim dhe të temi edhe në minutat në vazhdim. Mirë Sokol, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën në studio, ne do kemi sërish lidhje të tjera për të marrë më shumë informacion për këtë ngjarje.